Gjatë fundjavës në Kriva Palanka është mbajtur kampionati shtotror i karates për fëmijë nga mosha 10 deri 13 vjeç për djem dhe vajza. Në kampionat ka marrë pjesë me 6 karateist edhe klubi karates Azjar nga Gustivari. 4 pjesëmarrës nga ky klub nga kampionati janë kthyer me medalje. Dilara Ismaili ka zënë vendin e parë, Jasin Kamberi po ashtu vendin e parë, Deona Bazi vendin e dytë dhe Samir Ali vendin e tretë. Unë jam Dilara Ismaili, në gara para dy ditëve në Kriva Palank unë mora vendin e parë, kisha një luftë dhe jam shumë e kënaqur me klubin tonë dhe besoj dhe shpresoj që mund të arrim edhe më shumë vendin më të qenë. Unë në gara karava shumë mirë në Kriva Palank, kisha një dy lufta dhe luftava shumë mirë, po kisha pak stres, po arrita ta marrë vendin e parë. Unë kom një vjetë si ushoj në klubin Asiar dhe jam shumë i knaqen me trenerin, si në ushon me gjithë mund dhe kom dëshirë të arrisë më shumë në karate. Unë jam Deona Bazi, kalova shumë mirë në fundit gara, por nuk jam qaq knaqen me rezultatet të meja, por mas kësaj gara dhe filloj ma intenzivisht të ushtroj që të arri vende më të mira. Unë jam Samir Ali, në garën e fundit para ditëve në Kriva Palanka, unë luftova për vendin e tretë dhe jam i kënaqur me rezultatet që dulën dhe i kënaqur me trenerin se është për këtë punë për të trenuar neve se është kampion bote. Këto 4 karateist nga Azjarët kanë fituar edhe statusin e përfaqësuesve që të marrin pjesë në kampionatin ballkanik i cili mbahet nga fundi majit këtë vitin në Maltëzi. Trajneri i klubit të karates Azjarët, Berat Jakupi, shpreson që edhe në garat ballkanike të korin sukses. Javën që lan pas, mbajt kampionati shtetëror për fëmijë, për pioner, në grup moshat nga 10 vjet deri në pambush 14 vjet. Ne si klub morëm pjesë me 6 garus, ku nga ato 6 garus arritëm të marim 4 medalje, ku ishin 2 vendet të para, 1 vend të dytë edhe 1 vend të tretë. Kampionati shtetëror u mbajt në Kriva Palank dhe organizimi ishte shumë i mirë. Unë nga paraqitja e garuesve të klubit karatesa Asiart jam shumë i kënaqur dhe ajo e cila i motivon këto pak më tepër është që mbas këti kampionati shtetëror këto i pret edhe kampionati balkanik ku aty mund të themi lirisht që janë më të mirët në gjithë Ballkanin, por mos harrojmë që karateja në Ballkan është një fuqi botërore dhe këto fëmijë me kundërshtarët e tyre që do të ballafaqohen në kampionat ballkanik do e shohin veten e vet se ku janë dhe nëse arrin që të ballafaqohen denjësisht në këtë garë, këto do të tregojnë që kanë potenciale edhe për rezultate europiane edhe botërore. Kështu që do të jetë një test shumë i mirë, do të jetë hera e parë ne si klub që do të marrim pjesë në gara ballkanike dhe do të jetë edhe një test shumë i mirë edhe për mua të shohim se ku jemi si klub në nivele ndërkombëtare. Sa i përket nivelit shtetëror, ne jemi një ndër klubet më superiore në vend. Ndryshe në kampionatin shtetëror të karates për fëmijë në Kriva Palank kanë marrë pjesë më shumë se 300 karateist nga 55 klube të vendit.